parë për turin tuaj dhe ishte mënyra më e mirë për të mbyllur në Shqipëri. Dhe pyetja e dytë lidhet, ju jeni imazhi më i suksesshëm që kemi në botë si shqiptare. Megjithatë, si do ta komentonit ndoshta diskutimin e shqiptarëve në mediat britanike, të cilësuar shpeshherë si kriminal apo ndoshta edhe nga sekretaria e brendshme të cilësuar që pra janë si pushtues. Një koment mbi këto të dyja. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mas pari, përshëndetje. Edhe mirë si ju gjeta, jam shumë e lumtur që jam këtu sot në Tiranë, edhe që përfundoj turnen këtu me juve për një ditë shumë speciale për vjetorin e pavarësisë. Mendoj që çajo ke pyetja apo arsyesh ndina, apo që jam këtu? Asi shkoj gjithë turi, ka shkuar shumë mirë. 94 shows bojnë sonte, është bittersweet, se u koni një eksperiencë shumë e bukur, po edhe ashtu e kom kriju një farë familje që gati kom pa për çdo ditë, e tash më shkëput pak, kom u koni një ndjesi jo qa që mirë, po mendoj që si të kryet një one chapter ends, another one begins, kështë që jam shumë, shumë jam e emocionume edhe menzi po pres me kësirë what's next. Po për pyetjen e dytë, mendoj që është një pyetje shumë importante, edhe është një fatkeqësi shumë e madhe, se si shihemi në syte politikanëve njerëzve tjerë, mendoj që është një fjalë të pakëndshme, dhe mendoj që kena nevojë me luftu xenofobinë kudo në botë, jo veç për neve, po nga të gjithë racat në përbot, është shumë një sendi nevojshëm, edhe ajden, është i vetë një sendi që mundë me bu, me ndryshu diqyshat stigmen që e ka njerës ndaj shqiptarve.